Qesi Kosovë, është fjala për Eno Peqin, që është balerinë dhe koreograf. Peqi, figura mbrëmjes artistike të zbardhi ftyrën, po ashtu edhe ambasadori kulturës shqiptare në skenat austriake dhe ato botërore. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe, Eno. Mëngjesi. Eno, emrin e keme qeni famshëm, apo? Eno Peqit, si po t'inglonë, do njerë është pak determinuse edhe emri, a? Duket si emër shu artistik, po është emër ime vërtet. Mirë, shumë mirë, është original, do të thëtë. Apo nga tregon pak për eksperiencën mbrëm që e pate këtu në Prishtinë. Është hera 2 që e këthy këtu edhe si të duk, si ishte atmosfera? E vërdet është hera 2, për mua ishe diçka, më solli pak në nostalgjin që kalova në herën e parë ku isha që dhe punova me teatrin kombëtar, edhe ishe diçka e këndshme, ishe një bisedë mes publikut dhe ishim shumë afër me njëri tjetrit. Edhe ishim aq afër se nganjëherë, kur bëjmë performancat, jep lëvizjet dhe duhet kesh kujdes sepse duken të gjitha gabimet. Është pak e siklet. Po, kurse kur je nga larg, pastaj mund edhe të bësh në 2-3 gabime. Po ishte diçka shumë e këndshme dhe diçka intime. Besoj që ke bë gabime. Besoj se jo. Një profesionist kur je, nuk ikin ato gjona. Eno, a mundesh me na tregu pak, me na fol pak për eksperiencën tonë, kështu artistike, si balerin që kanë ndikuar edhe puna jote me teatrin e Vienës, gjithçka tjetër atje në skenë e madhe, skena, po, e madhe. Tani për mua domethënë që kam shumë vite aty, është bërë rutinë, a? Rutinë, si themi, po Teatri i Operës dhe Baletit Vienës është diçka, domethënë është epiqendra e artit dhe kulturës, si themi. Edhe është diçka shumë e veçantë. Unë kam shumë vite që jetoj atje dhe vazhdoj karrierën time edhe si balerinë edhe si koreograf dhe nuk të mërzitet. Imagjino pas një zhvillim profesional atje është e bukur, a? Ka vështirësitë e veta, po ka dhe bukuritë e veta. Domethënë ato vështirësitë që ne heqim në studio, me atë bukurinë që ne japim në skenë, harrohet çdo gjë. Por që ka qenë eksperiencë mirë? Ka qenë shumë eksperiencë mirë. Shumë mirë. Sa ka ndikuar edhe trashëgimia kulturore e Vienës, ato që përmendet ti që është një kështu në gjithë botën që njihet, për mënyrën se si e shihni ju personalisht baletin edhe performancat që i keni atje, edhe shfaqjet e gjithçka? Sigurisht edhe Teatri i Operës Baletit Vienës ka ato traditat e vjetra. Traditat siç është koncerti i Vitit të Ri, siç është Oper Mballi që kanë ata, dhe këto tradita sigurisht duhet mbajtur, duhet ruajtur, duhet kuruar. Do të mbahet tash me siguri për fund vit? Për fund vit, domethënë koncertin e Vitit të Ri unë vitin që kaloi e bëra, kurse këtë vit nuk do të jem. Se kam pasur disa projekte, kështu që më duhet i koordinohesha. Normalisht, po. Kam bërë shumë herë. E si ishte? Është e bukur? Është shumë e veçantë, më të them. Është tradita vieneze, që është pak a shumë e njëjta, por ka të bukurinë e vet, sepse pavarësisht se është një vals, po është mënyra e interpretimit, mënyra se si koordinohet kamera, regjia, muzika, koreografia. Domethënë janë shumë elementë që përbëhen brenda. Eno, ke shku i ri në Vjenë. Kur e ke ditë për herë të parë që kemi u marrë me balet? A ka qenë diçka që të ka përcjellë si fëmijë apo? Kam qenë shumë i lëvizur kur kam qenë i vogël, edhe si fëmijët e tjerë që luaja jashtë, futboll, hypni në përpem, kacavireshin gjithandej, po kam qenë edhe shumë i lëvizur dhe më pëlqente të kërceja. Pëlqente të kërceja rock, rap edhe këto gjëra. Edhe prindit vendosën me të çonë në shkollën e baletit. Aty pastaj mori udhë kjo gjë. Në Tiranë. Në Tiranë, okej. Fillimisht Tiranë. Po, fillimisht Tiranë, pastaj erdhën ato korat e këqija të temi, trazirat e 97-s, 98-s, edhe isha detyruar që të shkoja në vend tjetër. Mirë, atje u pritë mirë si njëri huaj? Në fillim kam pasur ato problemet, sfidat, byrokracitë, ato përbuzjen ku bie Shqipëria, shqiptar këtu në Vjenë, po mund të them që në këto kohë që ne jemi tani, Shqipëria shihet pak me një sy tjetër. Më bukur, a? Më bukur. Shumë mirë. Më vjen mirë që është ndryshuar përshtypja për të mirë, edhe vërtet gjeneratat e reja kanë shumë më të lehtë depërtimin se sa që e kishe për shembull ju, ose gjeneratat edhe më hershme edhe më vështirë, ose s'ka mujt me mendu një gjë të tillë fare. Jemi edhe tani në të kohë, disa gjëra janë më lehtë, por disa gjëra janë edhe më vështirë, sepse edhe kohët ndryshojnë, teknologjia ndryshon, kështu që çdo gjë ecën edhe më shpejt, por çdo gjë është e mundshme. Cila ka qenë ndoshta ajo sfida më e madhe që e kujton në karrierë atje? Sfida më e madhe ka qenë domethënë për mua fillimi i jetës time komplet nga e para
në një shtet që unë nuk di as gjuhën, as kulturën, as mentalitetin, as mënyrën e të menduarit atje. Domethënë mu desh të hapja një libër komplet bosh dhe ta rifilloj ta shkruaja që nga fillimi. E vështirë ka qenë? E vështirë sepse mu desh të përshtatesha. Ka qenë kohra dhe të ndryshme? Kohët ka qenë të ndryshme, sigurisht, po nuk isha rrugëzgjidhje tjetër, duhet patjetër të përshtatesh, sepse nëse unë do vazhdoja një profesion ose një jetë të re komplet, duhet të përshtatesh patjetër që edhe unë të kisha funksionin tim në atë shtet. Shumë mirë. A kthehesh shpesh në lindje edhe çfarë të motivon për shembull me u kthy në Shqipëri? Kthehem në Shqipëri sepse është vendlinja ime, edhe është vendi ku kam kaluar fëmijërinë time dhe është shtëpia ime, pavarësisht se unë ndodhem në Vjenë shumë vite, më shumë se sa kam kaluar në Shqipëri, po është vendi im. Gjithmonë kur kthehem në Shqipëri më duket sikur, tani mund të ulem në divan koltuk edhe të reatohem. Je vetë aty, ëh? Po a thjesht kështu vetëm për qef apo edhe për angazhime kështu profesionale? Në Shqipëri apo kam pasur angazhime edhe në Shqipëri, kemi bërë bashkëpunime me teatrin e Operës Baletit në Tiranë. Vazhdojnë, qofim si do të çojmë planet më tej, por shkoj edhe me shumë qejf në Shqipëri sepse kemi gjën pasurinë më të bukur, kemi Bregdetin, natyrën pasurore që i kemi, kështu që është gjithmonë kënaqësi të shkoj në Shqipëri. A keni bashkëpunime edhe me artistët shqiptar? Kam pasur dhe do kemi. Si është bashkëpunimi? Se e mësu ndryshe, e mësu me... Po, bile tani kisha një bashkëpunim me një balerin të Teatrit Opus Baletit në Tiranë, Adela Moçollari, ka pasur një recital edhe kishim një bashkëpunim bashkë, bën një duet, një koreografi timen që e prezantuam në Tiranë. Ishte veçantë sepse normalisht unë nuk flas shqip, edhe kur punoj me balerin shqiptar, fillova të flasim shqip, edhe është çik ndryshe domethënë që themi komunikimi në gjuhën shqipe, sepse gjithmonë internacionalisht, domethënë flitet anglisht kur punon me artistë të ndryshëm. Skena botërore është ndryshe prej asaj këto që i kemi, se është një farë lloj ndoshta edhe përgjegjësime e madhe. Mandej ke edhe barën që je shqiptar dhe do me jep edhe një maksimum më të madh në mënyrë që me u prezantu, se mendon që nuk e prezanton veç veten si NOP, po e prezanton edhe një pjesë vendit tënd, apo jo? Patjetër. Është një farë prezantimi. Patjetër. Unë pavarësisht se jetoj në Austri, po unë identiteti im është shqiptar. Janë rrënjtë e mia jam shqiptar, pavarësisht se kam shumë vite që jetoj në Austri. Unë prezantimin tim e bëj si NOP-qi dhe jo si diku që ka lindur në Austri. Janë rrënjë që unë nuk mund t'i harroj edhe është diçka natyrshme për mua. Si ju jeni edhe balerinë dhe koreografa, po jo? Si shihni kështu në përgjithësi ndryshimet në stilin dhe në shprehjen e baletit ndër vite? A ka ndryshu? Ndryshon, sigurisht. Vit për vit, çdo gjë zhvillohet edhe përmirësohet, mund të themi edhe më mirë. Siç përmirësohet, po ka dhe ato defektet e veta që si dhe kemi teknikën, kemi edhe mënyrën e të shprehurit artistikisht. Teknika po zhvillohet shumë shpejt, po nganjëherë harrohet mënyra e të shprehurit artistike. Janë dy gjëra që janë shumë të rëndësishme që duhet të bashkëpunojmë me njëra tjetrën, sepse në fundja fundit publiku nuk kupton shumë teknikën e baletit, vetëm kur bjen tokë, aty kuptohet çdo gjë, por mënyra e të shprehurit, emocionet që duhet të sjellësh përtej publikut është shumë e rëndësishme. Kështu që duhet parë që kujdes në kohë që jemi që mos harrohet edhe gjendja emocionale. E di pse pyeta për ndryshimet ndër vite, për shkak se mendohet që baleti është klasik, diçka edhe mbetet e njëjtë dhe nuk Baleti bazën e ka klasike, normal, po me bazën klasike ka drejtime të ndryshme në stilin bashkëkohor që ti mund të zhvillohesh. Është shumë e rëndësishme edhe për ata që bëjnë stilin bashkëkohor, që pavarësisht ke qenë apo nuk ke qenë mirë në metodën e baletit, është mirë të kesh një uri, sepse ajo të jep një zhvillim më të natyrshëm ose një zhvillim më të mëtejshëm për zhvillimin e stilit të në stilin bashkëkohor. Kjo është e bukur. Cilat janë disa nga vlerat më të rëndësishme që i transmetoni ju përmes performancave tuaja personale, por edhe përmes koreografive që i krijoni për të tjerët? Varet nga konceptet e ndryshme
që bëjmë, po është shumë e rëndësishme gjendja emocionale, plus që unë gjithmonë edhe kur interpretoj ose edhe kur krijoj koreografi të reja, diçka shqiptare shkon gjithmonë. Mbasi është mënyra të menduarit, mbasi është diçka, domethënë që edhe vetë nuk mund ta shpjegoj, po është mendoj se është diçka shqiptare, edhe del mbasi diku në disa pika në performancë. E në pasi që je atje tash sa vite edhe kthehesh nga njerë edhe në Shqipëri, si e shihni dallimin? A ka ecë edhe Shqipëria në këtë fushë? Shembull balet? Domethënë, edhe si ishin në Kosovë? Ecurit janë të mëtejshme. Themi baleti ka këtë gjë ose arti në përgjithësi që vit pas viti përmirësohet, bëhet edhe mirë. Edhe është shumë e rëndësishme që të rrim në atë nivel që jo të rrim, po të shkojmë përpara në nivelet që zhvillohemi. Është shumë e rëndësishme që shkojmë përpara dhe jo të rrim në vend ku jemi. Se di që vëmendje ju është dhënë edhe në Shqipëri shumë baletit. Ka pas shfaqje dhe ka qenë aktiv. Patjetër, kam pasur aktivitete shumë edhe është diçka që ata akoma po e zhvillojnë edhe është diçka e mirë. Por sigurisht, aq më shumë, aq më mirë. Balerini ka diçka që aq më shumë të kërcej, aq më mirë është për atë, aq më shumë më mirë se themi zhvillohet nga ana teknike, nga ana artistike. Edhe këto janë shumë të rëndësishme për baletin. Prandaj balerini ka nevojë të kërcej. Gati ditë për ditë, po them. Se e mbani kështu kondicionin e gjithçka tjetër? Është trajnimi që ne bëjmë. Ushtrimet që kemi. Dhe ajo është e vetmja që na mban. Me në sport tjetër diçka nuk ke nevojë, ha? Tani për tani jo, se nuk kemi kohë, kështu që shumë mjaftueshëm edhe ajo që bëjmë, kështu që nuk kemi nevojë të lodhim më shumë. Shumë mirë. Mirë. Edhe bën diçka, edhe ke punë, edhe pastaj përfiton edhe trupi, mendja. Po, ato janë përshaj benefite shtesë pozitive që vijnë atë. Eno, jemi në fund vitit, të thotë në përmbyllje të vitit 2024. Si ishte viti për ty, kështu profesionalisht? Ka qenë produktive. Ka qenë me plane, me projekte që unë kam realizuar dhe shpresoj që 2025 të jetë e njëjta, bile edhe më mirë. Ashtu shpresojmë. A ke ndonjë plan diçka për 2025? A ke ndonjë... Kam disa plane, domethënë për projekte që dua të realizoj, po akoma nuk janë fiksuar. Sa të fiksohen gjërat edhe do merrem vesh. Eno, të falenderojmë shumë për kohën që datë me ne dhe me shikuesit. Merë mirë që edhe publiku i Kosovës pati kështu shansin pak me të njoftu, sepse herë pas here të tregova dhe para intervistës që transmetojmë materiale në programin e mëngjesit duke përcjellë karrierën tënde dhe shfaqjet që i ke. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit.